Gjykata e lartë ka refuzuar kërkesën për pezullimin e dënimit me dy vite burg të dhënë ndaj ish prokurorit të përgjithshëm Adriatik Llalla. Përmes avokatit të tij, Llalla pretendon se vuan nga një sëmundje pa shërueshme dhe se izolimi në burg do të sillte pasoja të rënda për shëndetin. Ish prokurori i përgjithshëm ndodhet në Itali por ende nuk është ekstraduar edhe pse afatet kanë kaluar. Adriatik Llalla u shpall fajtor për mos deklarim dhe fshehje pasurie në tre raste. Ndërkohë apeli gjykatës së posaçme ka përjashtuar atë që të kryej funksione publike për 5 vite.